Punimet në sheshin pranvera që janë duke u zhvilluar në qytetin e durësit kanë të rejqur vëmëndjen e shoqërit civile, qytetarve por dhe partive opozitare lokale. Punimet e zhvilluar në këtë shesh u konsideruan si të pakonsultuara me qytetarët nga organizata durësi aktiv pak ditë më parë, ndërkohë që së fundmi ka reaguar dhe lëvizja socialiste për integrim dega durës, me antë një postimi në rjetin zyrtar Facebook kjo parti me antë kryetare së degës ku qytetarë. Kuçi e ka cilësuar realizimin e këti projekti si shëmtia e rallës prej betoni, që kushton 1.5 milion euro. Sekti në largimi rilindjes vazhdon me betonizimin e dursit, betonizon edhe në prag largimi, betonizim dhe në frymën e fundit, duke ju referuar kohës që pokryen këto punime, pas tërmetit dhe situatës së COVID-19, ku dhe shqecime e qytetarve janë të mëdha, lësë i shkruan se, teksa qindra familje në durës pokalojnë dimrin e dytë pashtëpi, projekti të ksheshi pranvera, i artuar nga bashkia turës dhe zbatuar nga fondi shqiptari zhvillimit kap një vlerë prej 1.5 milion euro. Me këtë kosto mund të ishin instreuar shumë familje të pastreja shkruan lësëi. Punimet në sheshin pranvera janë vazhden e disa punimeve të nisura në rrugët e qyterit të rdursit prej muajsh dhe që vijojnë ende duke shkaktuar kaos në trafik.